S-është fort foto e mirë. Pse? Çka ka të keqe? Di, është amo jam të dosh me unë olë të një detaj. Që shpeshen e, pe i fillimit që më kohë një fëmi, i ashtu i rëndëmt, klishe, s'pudi që me thonë, s'po du me ofendu kërkën. Amo, s'është nëjë farë detoj, wow, që e këmë bëse diçka, thjesht, e këmë gjetë këtë fëtë dhe këmë vrejtë që që shë fëmi, më dosh me bu diçka ndryshe. Cila të bënë ndryshe këtu? Syri? Do me thonë, s'këmë dosh me qitë mutërën temë, këne është, po nëse e shumë ato, ajo është thjesht një fëmi që e këqyrë kamerën, që busqeshe dhe është këtë në regullë. Unë këmë dosh me bu këtë diçka jashtë kontekstë, tja është thjesht që ashtu e këmë një dhe që ashtu e këmë bu. Oke, interesant. Fotografin tjetër? A, kjo është diçka tjetër që më ka përcjellë bile-bile, pak më patë të në lodhë në premisione, gjësa e rëshku isha më veqen, sot unë e për folje për këto. Oke, do me thonë edhe patë vetë? Po, kësa herë pe ljupë që ashtu, veni. Kjo është një moment që përshini edhe vetë, përshini dy protagonistë, këtu kam vendosë që unë, mos me kalu, unë këmë besu në vetën që këmë talentë, kam besu dhe familje e më shështë një akuptuat. Unë ju mi këtë, kushe ka po video, unë ju më shku për me këndu, ta ma me këndu, edhe këmë shiju skenën, edhe ma ndaj mas shumë të e këmë shiju, edhe që është konë arsye, që unë me vazhdu ma fuqeshëm, jenë konë ato duar të rëkitjet e stofit edhe publikës. Jenë konë duar të rëkitjet e stofit edhe publikës që mund kanë shty me hesë përrora dhe ma shumë, edhe sigurisht për kroja e e dashamirësve të muzikës tanë. O shkon një pikë thejse karrierën tamë. O shkon. Do me thonë, une e këmë quë në venë ato të që këmë doshë me bu. Edhe pa The Voice. Oke, falim derit. Riki, vazhdojmë me fotografin e tret lutëm. Oke. Kjo është një foto prej gjirime të kongës tem që e njohin shumica, që më njohin bile, që më e linkojnë me të, është Një Dashni. Një Dashni është arsyeja pëse unë jëmë taku me Shkend, dhe Një Dashni është arsyeja pëse unë jëmë taku me Blerina Akllokoqin, Rrgova që e përshëndes shumë që ajo, tani unë ka taku bashkë me Shkendën, edhe plët e plët kontakteve tjera, edhe është kondi pikë theset e unë ta mama shtët. Dhe së da adet ajo vazhdojnë me të njëtë në tempët, që a mu më pëlqenë mas shumë ti, që thjesht merë shikuesh me i një që shka morë ditën e porë edhe sët, është pak që di. Edhe jo rasisht plët producin të është, të të më kam bojë që Një Dashni nuk është kongë që shikohet, abiden, po është kongë që ndëgjohet. Se se ke kitarën me veti? E kina, kur të do një muna me bojë diqka. A? Po shkujna direkt me një refren atër. Tu të vdes pa të than, edhe njerë një fjall, që ti e ajo, që shpirtin më mban qall, më mirë o bive të mis, se robi dashnis të pa jetumën, të pa këtëm lërë flagën të qetë, se së me ti t'jesht kunde. Falimderit shumë, Riki. Falimderit shumë, Riki. Kjo foto mu pëm duket shumë interesante, si kur mos me egzistu trupi. Êshtë zhduk, përshka këtë veshjes. Skena, gjithë shka e fokusume të emocioni. Falimderit shumë.